Personat që kanë lindur në datën 23 gusht, profili astrologjik i tyre, të cilët bashkohen në disa pika të përbashkëta. Duhet të dini që çdo person është i veçantë, se ka të bëjë dhe harta astrologjike. Megjithatë, në këtë datë ka disa tipare të përbashkëta. Kjo datë lidhet me shenjen e Virgjëreshës, me fillimin e saj. Është interesante sepse është shumë pranë kufirit mes Luanit dhe Virgjëreshës, ndaj data 23 gusht përshkruhet si një ditë me kombinim energjetik interesant. Nga njëra anë ka ngrohtësi dhe sharm, nga ana tjetër analizë, organizim dhe kërkimi i përsosmërisë. Sipas disa interpretimeve astrologjike për këtë datë, personat që kanë lindur në 23 gusht kanë një karakter tepër të veçantë. Ato njihen që janë të shoqërueshëm, të këndshëm dhe shumë të dashur nga të tjerët, por në të njëjtën kohë mund të jenë të vëmendshëm ndaj detajeve, madje shpeshherë mund të bëhen kritik dhe kërkues. Por ka edhe diçka tjetër tek këta persona. Kur një njeri kërkon shumë nga vetja dhe nga të tjerët, fillon të mendojë më tepër, të kritikojë më tepër dhe ta ketë të vështirë të pranojë gabimet. Ndaj personat në këtë datë janë një kombinim midis zemrës së mirë dhe mendjes kritike. Në përgjithësisht, ato përshkruhen si persona të sinqertë, të besueshëm dhe që kanë sens organizimi. Kjo është arsyeja sepse ato ndonjëherë duket sikur kritikojnë shumë, sepse nuk kanë durim për ignorancën, kaosin dhe ekstremet. Sipas tyre, gjërat duhet të ndjekin një vijë logjike. Megjithatë, shpesh këto persona mendojnë: ka një mënyrë tjetër për ta bërë diçka, pra janë kritik ndaj veprimeve të të tjerëve. Kjo i vë në qendër të vëmendjes, por ndonjëherë bëhen dhe të papranueshëm nga të tjerët. Ato mund të vërejnë gjëra që të tjerët nuk i shohin. Në një marrëdhënie, kjo mund të bëhet problem, sepse nëse partneri kërkon ta korrigjosh, ti nuk e korrigjon dhe ndoshta kritikat mund të bëjnë që lidhja të ftohet. Personi i datës 23 gusht ka një prirje të analizojë çdo gjë. Ai nuk mjaftohet me një përgjigje apo me një vëzhgim sipërfaqësor. Ai bën pyetje të thella. Pse ndodhi kjo? Çfarë donte të thoshte? Po sikur të ishte ndryshe? Çfarë do të sjellë e ardhme? Të gjitha këto e bën që ai të ngarkohet me mbi mendime. Dhe mendja e tij vazhdon të përpunojë detajet. Ai mund të përfundojë një bisedë, por mund ta rikthejë më vonë pasi e ka analizuar atë. Dhe në fakt, këtu është vështirësia e tyre. Ato e kanë të vështirë që të ndalojnë mendimet. Mendja e tyre është aktive ditë dhe natë. Përveç natyrës analitike, ato kanë dhe një profil tjetër. Ato janë të sjellshëm, janë zemërmirë, të dashur dhe kujdesen për personat e tjerë. Ndonjëherë nuk të thotë fjalë emocionale, por ato e tregojnë dashurinë që kanë me veprimet që bëjnë. Nëse dikush i kërkon një ndihmë, ato janë gati ta ndihmojnë. Nëse familja ka nevojë për diçka, ai është aty i pari dhe të ndihmon në organizim dhe gjithçka. Nëse partneri është i lodhur, ai përpiqet t'ia lehtësojë ditën. Në fakt, kjo është gjë e mirë që i shërben dashurisë. Në marrëdhënie shoqërore, ai është i sjellshëm. Mund të ketë standarde për njerëzit që lejon në rrethin e tij të ngushtë. Kjo nuk do të thotë se tjetri duhet të ketë një status financiar, por ai përzgjedh njerëzit sipas mënyrës së tij. Në familje, ai krijon një mënyrë jetese të organizuar dhe njerëzit rreth tij e vlerësojnë këtë përpjekje. Atë e lëndon mungesa e mirënjohjes, gënjeshtra, papërgjegjshmëria. Njerëzit që premtojnë dhe nuk e mbajnë fjalën. Në përgjithësi ato janë të zgjuar
të kujdesshëm, social, besnik, familjar, praktik, bujar dhe shumë të vëmendshëm ndaj njerëzve që duan. Mund të jenë shumë të butë me dikë që i do dhe shumë kritik me dikë që nuk i respekton. Mund të jetë shumë i shoqërueshëm, por mund të ketë një grup të vogël rreth vetes të cilët i beson. Personat që kanë lidhur në datën 23 gusht, pjesa më e madhe e tyre është shumë tipa interesant. Ai mund të punojë fort për një qëllim dhe mos dorëzohet kur has pengesa. Por gjithashtu është personi që duhet të mësojë dhe të pushojë, jo vetëm punë, të mos kritikojë veten për çdo gabim dhe të kuptojë se përsosmëria nuk ekziston në këtë botë. Personat e kësaj date mund të kenë shumë energji, por njëkohësisht e lodhin veten duke menduar tepër, dhe kjo është sfida e tyre më e madhe. Nëse njeh një person që ka lindur në këtë datë, mund t'ia dërgosh këtë video. Faleminderit dhe shihemi në video të tjera.